Mirëmbrëma, mirë se erdhët në Now, mirë se erdhët në Euronews Albania. Të gjithë i kemi parasysh, ende të freskëta, pamjet e tmerrshme të dhunës me Shkopa Baseballi, ku fisi Raja masakroi kushërinjtë e fisit Maja në Fushëkryj, për shkak se po ucononin biznesin e guroreve që Rajat e zhvillonin në hundën e pushtetit të pashqetësuar nga askush. I madh dhe i vogël u trondit, kryeministri shkarkoi ministrin e brendshëm. Deputeti Raja dha dorëheqjen i turpruar, ministri i ri i brendshëm dha urdhër të prerë që të arrestoheshin agresorët dhe e gjithë kjo histori u mbyll me besimin se drejtësia të paktën këtë herë do e bënte punën e saj. Por prokuroria, nga plagosja e rënë me dashjen në bashkëpunim, thotë se hetimi duhet të vijojë për akuzën e plagosjes së lehtë me dashje. Pra, e gjitha çka pam, ku gjaku derdhi pllakave dhe njerëzit që shtriheshin pa ndjenja, sot është barazuar me një shuplak, mund të themi. Si pretekst për këtë ndryshim, u përdor një akt ekspertimi mjekoligjor ndaj të dëmtuarve, ku për të lehtësuar pozitën penale na prezantohet një situatë tjetër, sa qesharake, po aq dhe e trisht për forcën reale të ligjit në vend. Mjeku, rastësisht apo qëllimisht, rezulton të jetë i njëjti që vlersoi edhe gjendjen e Gjisela Malokut, një tjetër viktimë e dhunës së Rajave. Policia, me rregull, duhet të jetë në kërkim të tyre prej 2 muajsh, por duket se ata do ja hedhin paq ashtu si herët e tjera kur pushteti është bërë ur për të kapërcyer jo çuditërat por çmendurit shqiptare. Por çfarë ka ndodhur konkretisht gjatë kësaj periudhe? Si mbërritëm nga plagosja e rënë me dashje në plagosje të lehtë? A është kjo një histori që fsheh pije korrupsioni dhe njerëzish të lidhur me pushtetin? Kush janë Rajat? Pse ngjallin kaq shumë frikë ata në shoqërinë tonë dhe a janë Rajat një fenomen tashmë? A kanë rrahur sot ata ligjin, autoritetet, drejtsinë dhe të gjithëve ne? Pas siglës e diskutojmë. Për të folur lidhur me atë që po bën drejtësia me Rajat, protagonist të një skandali që muaj më parë mori për masa të mëdha, unë kam kënaqësinë të kem në studio zonjën Elizabeta Imeraj, ish kryeprokurore e Tiranës, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Mirë se erdhe në Now, kënaqësi që jeni këtu. Avokatin Sajmir Vishaj, mirëmbrëma avokat. Mirëmbrëma. Mirë se erdhe, kënaqësi dhe gazetarin Basir Çollaku, mirëmbrëma Basir. Dhe Elkier Bushkolaj, mirëmbrëma zoti Bushkolaj. Mirëmbrëma. Mirë se erdhe në Now. Ndjekim fillimisht materialin e parë që kemi përgatitur. Pra një përmbledhje se çfarë ka ndodhur, por duke rikthyer në vëmendje dhe ato pamje të tmerrshme, sigurisht deri diku të censuruara, ta asaj dhune që kemi parë muaj më parë. Ndjekim. Hëtës një qikë, hëtës nuk e shumë. Sa ata nuk morën dënimin e meritu, un do të veproj personalisht me çfarë të mundem. Me çfarë të mundem. Kush do të pranojë ndërhyrje nga deputetët, për çdo lloj aspekti konkret në dinamikën e kryerjes së detyrës së vet, nuk do të mund të paraqes asnjë justifikim për qëndruar më tej në detyrë. Kërkesa ime e parë ishte ndalimi sa më parë arrestimi i vllajt dhe i djalit të deputetit, ish deputetit Fushëkryjës. Do të vetë drejtësia vet, o do të veprë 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 vet.
Atëherë, zoti Bushkolaj, po e nis me ju. Prokurori i çështjes në prokurorinë e Tiranës e ka lehtësuar akuzën për antarët e Fisit Raja. Mes tyre është për të rikujtuar edhe djali dhe vllai i ish deputetit Rahman Raja. Flamuri dhe... Pra për ngjarje në Fushkruj, nga plagosje rënë me dashje në plagosje e lehtë. Edhe pse në kërkim antarët e Fisit Raja mund t'ia hedhin paq me një gjop, po themi, po jo me burgim. Me gjop maksimumi deri në 2 vjet, po. Çfarë ka ndodhur realisht? Pse ka ndryshuar mendim prokuroria gjatë kësaj kohe? Po çka ka ndodhur? Tanë pamjet parë kush e një Fushkruajin e di se çka ndodhur atje për gjatë këtyre viteve, dhe në fakt isha nga ato njerëz që u gëzova kur spari u shkrin thonjë se komisariati i Krujës. Por edhe me hartën e re gjyqësore, prokurorinë e Krujës e kemi shkrirë dhe e kemi sillën prokurorinë e Tiranës me idenë që do kishte standarde të reja, po për fat keq prokuroria e Tiranës aktualisht po shkon në nivelin e asaj ku ishte e Krujës deri para se të shkrihej. Për rikualifikimin e masës është përdorur ekspertiza mjeko-ligjore, ku sipas ekspertizës mjeko-ligjore, pavarësisht dëmtimeve që kanë marrë pjesëtarët e Fisit Maja, konkretisht Bilali, edhe kushëriri i tij, rezulton që është plagosje e lehtë që ka nevojë për 9 ditë ose më shumë se 9 ditë pushim. Aty në akt ekspertizë pranohet që ka çarje në kokë, pra ka çarje në pjesën e kafshës, edhe në kocka të trupit, nëse lexohet ekspertiza e plotë. Por pavarësisht kësaj, sidomos rasti Bilalit është edhe më i rëndë, pavarësisht kësaj, akuza ka qenë për plagosje e lehtë. Në raste të tilla të ngjashme, përgjithsisht prokuroria kur ka pasur çarje në kokë, pra jo dëmtime, pasi mund të ketë degërbishje, por konkretisht kur ka pasur çarje në kokë, përgjithsisht është cilësuar si plagosje e rëndë. Por poshtë kësaj, një tjetër element që nuk është shqyrtuar sa duhet është edhe fakti i pistoletës. Në pamje është parë qartë që nxirret pistoleta, madje ka edhe thirrje vrite-vrite. Pistoleta nuk është gjetur për shkak se pavarësisht kontrolleve që janë ushtruar në banesën e familjeve Raja, pasi dije që Flamur Raja dhe Xhelal Raja së bashku me nipin e tyre janë aktualisht në kërkim lidhur me këtë çështje, dhe fakti që nuk është gjetur ende pistoleta, me sa duket prokuroria e Tiranës nuk ka ngulmuar shumë tek çështja e kanosjes. Por, familia Raja, të paktën në deklarime që ka dhënë, nuk do të bëjë ankimin. Por pavarësisht gjithë kësaj panorame, familia Maja, pavarësisht gjithë kësaj panorame, për hir të vërtetës, prokurori i çështjes nuk ka kërkuar një ekspertizë të dytë që mund ta kërkonte nga një mjek i dytë ekspertizën për rastin konkret. Por çfarë ndodh? Dhe gjithë këtë situatë të bën të dyshosh që prokuroria e Tiranës dhe autoritetet i zbatuese do të marrin parasysh ngjarjet e rënda që kanë ndodhur në Fushkruj. Çfarë dua të them këtë? Rreth para një muaji kishim atentatin ndaj Gentian Betes, ku u vra kunati i tij dhe u plagosën 2 fëmijë të mitur. Kemi patur vjet masakrën e Fushkruajs, ku u vra Briljant Martina, Diklend Vata, Besnir Hoxha. Kemi shumë ngjarje kriminale që nga zhduk janë vërsta fukës. Dhe nëse ne, prokurorinë e Tiranës, e kemi me këtë standard hetimi lidhur me këtë ngjarje, absolutisht që lëhiet forta dyshimi për zbardhjen e ngjarjeve të tjera. Mirë, mbetemi te kjo. Mbetemi te dosja mota në jo, një sekond, se duhet t'i shohim për të kuptuar pak dhe panoramën se si erdhën deri në këtë vendim. Nëse ndalemi tek dosja Metamorfoza, aty ka komunikime qarta kur flitej për një vrasje që do ndodhte në Kruj për shkak të lehtësirave që ofronte ky territor. Do bëj në një varrim të pjesëtarëve të familjes Raja. Për poshtë kësaj, zoti Balla para 2 ditësh ishte në Kruj për arsye kreqe sharake për konfliktin e dy familjeve. Për shkak të një koshi mbeturina është një ngjarje në dukje banale, dhe kur bëri apel që të zbardhet kjo ngjarje, ndërkohë për ngjarjen më të madhe për cilën u shkri komisariati Krujës, u largua ministri Brendshëm. Në fillim kur mori detyrën, u shkri komisariati Krujës, u largua ministri Brendshëm, u largua dhe deputeti, dhe sot jemi në këto kushte sikur s'ka ndodhur asgjë. Po mendoni pak nëse nuk do kishte dalë ajo video, në çfarë kushte do të ishim sot? Me siguri që ajo ngjarje, si ngjarjet e tjera të mëparshme, as nuk do të ishte proceduar. Normalisht lehiet forta dyshimi, unë kritikat e mia i kam kryesisht për prokurorinë, por do them dhe një ngjarje që besoj ju kujtohet dhe lidhet pak me këtë ngjarje. Në 2006 në Vlorë, kur luaj ndeshja Flamurtarit e Uta, përfundoi ndeshja me rezultatin 1-2 për Dursaga dhe ndodhi një trazirë në stadion. Tifozët me dhjetra tifozë hynë fushë për dënuar arbitrin e ndeshjes dhe me ofendime nga familja dhe në fund që është opushua nga autoritetet për faktin se arbitri nuk ishte motër. Është kaq banale, po për fat keq, nëse mund të bëj një paralizë mes tyre dy gjareve të kuptuar autoritetet lizbatuese. Nuk ka lidhje, po të pyes dhe zotin. Absolutisht që nuk ka lidhje, por Çollaku shkri një komisariat. Ul blonjata deri në këtë pikë. I tër Jo, mbetemi ke. Para nuk ula vënë jatët, unë ndalë tek autoritetet. Nuk besojmë që duhet ta kthejmë provincializëm të bisedë vënë jatët dhe mirëditorët. Të mbetemi më mirë tek kjo ngjarje. Basir, u shkri një komisariat i tërë, por për një plagosje të lehtë, me sa duket. Jo, për tek kësaj, unë do të shoh disa qarqe, disa qytete, ku të them për Durrësin, Krujën, Shkodrën, Lezhë, edhe Fierin deri diku, mund duket sikur
janë dhënë me PPP Bamda, me koncesion. Sepse aktiviteti dhe pesha e tyre e ndikimit në shumë gjare, të cilat nuk hetohen, nuk shkojnë deri në fund, nuk ndërshkohen autorët, ne nuk po themi që të gjithë gjarat duhet të zbardhen. Ka dhe përqindjen e saj të zbulueshmërisë. Por aktorët dhe faktorët e botës së krimit të lidhur me institucionet e drejtësisë dhe politikës lënë gjurmë konkrete. Por duke kthyer pikërisht kësaj ka dy gjëra. Sa ngjarje, po ti ke akt ekspertizë. Ekspertimi është publikuar, ka qenë që dhjen qarkullim, por është aty. Por për ta bërë diçka më të qartë, por duke filluar edhe nga unë, edhe nga ata që na shohin. Unë kam pyetur edhe ekspertë dhe mjek të tjerë ligjor, të cilët e kanë parë këtë dhe thonë që herë së pari duhet të bëjmë një veprim dhe të zbardhen, sigurisht kjo i takon prokurorisë, ata duhet ta sjellin si fakt që në hetimin e deri tani nuk ka dalë. A ka qenë ky mjek që ka bërë ekspertizën, mjek i gatshëm në kohën e ndodhjes së ngjarjes, në rregullon e brendshëm të institutit të kriminalistikës që bën ekspertizën, mjeku që është i gatshëm bën dhe aktin e ekspertimit, nuk lejohet që të ndrohet mjeku, për ashtu rastet e një arsye madhore që ndodh. Por në këtë rast ka dyshime që këtu ka pasur një ndikim dhe një ndërhyrje. Për të shkuar njeriu më i duhur. Kjo sigurisht është një veprim hetimor që do të na sjellë sepse aty ka regjistra, ka kamera, ka koleka, ka shumë elemente të cilët e zbardhin lehtësisht. Një detaj tjetër që pra ju thoni, jo për ata që na ndjekin pasi ndjes që të ndërpres. Ju thoni që i njëjti mjek ligjor që ka bërë akt ekspertimin e Gisela Malokut, pra një tjetër e dhunuar nga unë thashë të pjesën tjetër duhet kontrolluar. Pastaj dim lidhin faktet se është qëllimisht për të bërë akt ekspertimin e këtij rasti, që lidhet po me rajat. Ky duhet të shef një koincidencë disi. Duhet të zbuluar tek të dhënat, tek urdhrat që janë dhënë nga eprorat, nëse ka qenë, është ndërruar, është ndërhyrë dhe kjo pastaj përbën një shkak për të hetuar më thellë dhe për të parë është ndikuar me dashje nga autoritetet veprore kjo. Fakti i dytë. Mirë, e shoh që zoti Vishaj nuk është dakord. Ja ta përfundoj Basirin. Kjo është i veprim që nëse zoti Vishaj ka hetuar çështën letë na e thotë. Për të ardhur tek momenti tjetër është mirë ka thotë, frakturë zhytse. Tregon se është thyer kocka e kokës dhe zhytur brenda e cila orienton, pra mjeku është doktor shkencësh që ka bërë këtë qëndrim. Dhe ka çare të cipës së brendshme të kockës së kafkës. Okay. Që mund të sjellë pasojë të tjera pastaj në trup. Pra kjo është plagosia lehtë, është plagosia e rëndë. Dhe pra unë kam konsultuar me tre mjek që janë marrë gjatë me raste të tjera. Të ngjashme. Edhe janë ekspert edhe të gjykatës, edhe të prokurorisë aktualisht. Pra janë brenda sistemit për të. Në këtë pikë vetëm për publikun dua të them dhe, që unë kam kërkuar mjek ligjor, ekspert ligjor, edhe mjek të traumës, për t'i marrë një mendim për këtë rast, por nuk kanë pranuar që të prononcohen. Po të kërkosh gjenë prapë, unë besoj se do gjenden. Do ketë mjek që duan ta thonë këtë gjë, dhe si pas tyre, frakturat në kokë dhe thyrët kockave, ata nuk gjenë raste analoge që t'jenë klasifikuar plagosje të lehta. Nuk gjenë raste analoge. Zoti Vishaj, me qënë se ju si jeni dakord me... Nuk është problemi. Pra ndërhyt disa herë po themi që nuk jeni dakord. Sipas jush prokuroria ka vepruar drejt në këtë rast? Ka lidhje me prokurorinë, në krim me kundër personit është akti mjekoligjor i ekspertit që ka bërë betimin e Hipokratit dhe betimin përpara licencës ai që ka marrë që mund të mund të flasim në këtë lloj mënyre tani që ka thyrje sipas ka thyrje. Këto është ekspertizë. Unë nuk të ndryra fare. Se ju nuk keni dini për të ndryra fare. Të lutem. Unë nuk të ndryra fare. Po ju, si gazetar... Së mund të ndërtoj një alibin të gjithën. Të lutem. Tani, unë të kam mik dhe të respektoj. E së të kam ndryrë fare në... Okej, vazhdojnë. Por që të ndrysh në punën e mjekut, mjeku ligjor, në konkluzionet e një akti të ekspertimit ligjor, nuk mundesh as ti, as unë, as shefja që kam të në kra. Ata me cilët kanë furu, dhe unë citova mjek ligjor, unë citova... Nere politikën, mos më nëri politikën. Mjek, ekspert. Mjek ligjor që ka bërë e qyrien. Mjek, ekspert. Të lutem edhe njërë tani, më kërë respekt edhe, mund të... Mjek, unë thashtë citova mjek ekspert tani, nëse i besuna pa jo është i qështë e tjetër, e lëmë këtë. Ju mund mos i besoni është histori tjetër. Unë të dëgjova, po mos më thuaj mund që nuk janë mjek. Kemi 20 vite bashkë. Dakor, po s'mund të dyshosh nëse janë apo jo mjek.
të lutem. Të lutem, ka që du të besosh që... O, të lutem në njerë tani se kemi 20 vite bashkë. Po se kam 20 vite, zdo të që unë t'jap drejt pa tjetër. Po s'mund të marrësh detyrën e mjekut. Jo, jo, marr ekspertizën e mjekut dhe e sjell këtu. Ne jemi dy ekspertë. Ju më thoni qendrimin tuaj, zoti Visha. Ja ta përfundoj zoti Visha. Ne jemi s'mund të ndryshojmë. Ju më thoni qendrimin tuaj, nuk e ndryshoj qendrimin nga ndryrja juaj. Prokurori nuk mundet të ndroj akuzë pa marr një mendim të ekspertit mjekologjor. Eksperti mjekologjor në konkluzionet e tij mbasi OPG-ja dhe prokurori ka çuar një kërkesë për një vendim për ekspertim, ka dalë një konkluzion. Dhe konkluzioni është për mua plagosje lehtë, për mua edhe mund të kenë gabuar, është rraj. Rraj. Po mund kërkoj prokurori një tjetër ekspertizë nëse ka dyshime? Edhe një, nuk hyjmë punë. Ja, mos haqë edhe zonja i merë këtë. Po jo mos bisedë po bëjmë, jo po ta pyesë nëse e din, duke qenë se je ekspert i fushës. Është rraj. Po kush përmendi politikën, po se po e përmend tre herë politikën, kemi përmendë emër politikani deri tani. Ku të ndrabajti penale? Mund të kishte marrë dhe jetën aty zoti Vishaj. Po pistoleta është gjë e lehtë se peshon pak. Kush pistoleta? Pistoletë në video. Kë armbajtë palë, kë kanose, ka prokuroria në njoftim që citohet kanose. Në njoftim e prokurisë thotë kanose. Në njoftim e prokurisë. Palë e prokurisë. Pas të se ke lexuar. Çfarë them unë? Edhe një herë tani. Mos më thyej. Në njoftimin e dieshën të prokurisë të nderuar. E ke gabim. E ke gabim në të mënyrë që flet. Po jo më jo, ka njoftim prokurori, më hape faqen e klikoje. Ja ta përfundoj zonjë, zoti Visha që ngrit në vet. Pa një akt që duhet që një pistoletë ose një rafje, ose një vendngjarje, qyret na ekspertët. Dhe ne jemi 5 veta në panel dhe s'mund të dalim mbi mendimin e ekspertit. Veri emocionet. Emocionet janë të tua, personale. Politike janë të tua. Lere qa politike të qa? A e shkobur e të kohë në politike. Ato janë politike. S'ke merë për politikë të ideruar. Në këtë mënyrë se si po fleti jam politik. Të pyet zonjën Imera si një njeri me karrierë të gjatë që mund ta sqarojë këtë moment. Ajo që tha Dorriçi bëri gabim. Ai është mendimi juaj, kjo që themi është politike. Në momentin e parë, në qoftë se ti ke përmendur emrin Arm ose ashtu, duhet ta provosh. E sot prokuroria më njoftim. Po lëre prokuroria, prokuroria. Ta lë prokurorin? Po këtë marr. Atëherë, zonja zoti e dyta në krimet kundër personit, që ta dish ti dhe gjithë opinioni, pa një mendim dhe konkluzion. Ja, ka ke njoftimin e prokurorisë, që thotë përmendë pistoletën në fund të njoftimit. Po mashi, po si ta lëvon? Jo, më zgjon njëri, unë çfarë them me vërtetë? Shtetur në kriteret mjekësore të parashikuar në lish. Unë kam të parë të qyshëm. JM, pra ja Shar Maja. Me të vërtetë, unë klasifikoj vepër penale të kryer detyrë plagosje e lehtë me. Shumë armë, na, që thotë pistolet. Janë të shumën kanosi. Po ke gabim pra. Po shoftim prokurorisë pas ka bimo. Zonjën Imera si një njerëz me eksperiencë. Po prokurorisë ke gabim apo mua? Ke gabim pra tani po. Po shoftim zyrtar më. Deri emocionet këtu. Dëgjoj. Atëherë ta dëgjoj. Se zonjën si prokurorisë është pranuar që është njoftimi i saj. Deri emocionet. Nëse do të marrë një akt. Ta dëgjoj pak zonjën Imera këtu lutem. Ose mjeku ligjor nuk mund të vendosësh akuzë. Kemi shefen këtu, unë kam edhe shefen. Jatë në e sjeroj, zonja, pikërisht. Tani më fani, atëherë, ngjarja, më fani, ngjarja mori për basa të tilla për shkakun se si ndodhi, atë që ne e pam publikisht të prezentuar, të përfaqësuar, dhe sidomos ishte media që bëri lançimin në një situatë të tillë. E publikuan vetë ata, po mos ta kishim publikuar vetë, nuk do ishim njohur nga pikpamja opinionit publik, se duhet ta ndajmë, më fal Basir. Nga pikpamja opinioni publik do të ndajmë në tre momente. E para lidhet me impaktin që ka një ngjarje e tillë në opinionin e gjerë. E dyta lidhet me sa të afta kanë qenë organet e policisë për të kryer në rregull veprimet e para dhe për të gjetur ndoshta edhe atë armën e supozuar që tashmë ne na bën të diskutojmë dhe të vëmë dhe pikpyetje ishte apo nuk ishte. Dhe e treta, konkludimi në bazë të veprimeve procedurale pas hetimeve që ka kryer prokuroria. Pra këto janë tre momente që ne duhet të ndajmë. Sepse do ta nisim nga ngjarja, duke e lidhur me impaktin që ka te opinioni publik, sepse një ngjarje e tillë ku njerëzit mund të goditen me njëri tjetrin, mund të ketë ndodhur rëndom. Por kjo u bë e ditur për publikun ose më saktë mori një vëmendje të tillë për shkak të mbiemrit dhe për shkak të përfshirjes së një antarit të saj familje. Në ishin një vumë barbare, nuk ishte një rrahje normale. E para në këtë situatë, por ne si profesionist... Kush do të ishte dhe po të mos ishin rrahjat, po të njëtë një impact do të ishte. Është domosdoshme që të bëjmë një balans të asaj çfarë
veprimet hetimore ofrojnë, sepse në çdo situatë të tillë, prokuroria është e detyruar dhe organet hetimore janë të detyruar të kërkojnë njohuri të posaçme nga fusha konkrete, siç është ajo e ekspertizës mjekoligjore, dakor. Tani, a duhej që prokuroria të bazohej në një akt ekspertimi të bërë me një ekspert? Apo duhet kërkonte edhe një ekspert tjetër? Apo kërkonte këto diskutime që lindin se rezultat i këtij akti ekspertimi me një ekspert. Dhe të bënte të mundur që të dilte një akt ekspertimi me tre ekspert dhe të sheshonte gjithë këtë situatën e krijuar, kjo është një pjesë e dytë e gjës që duhet ta analizojmë. Për hir të së vërtetës prokurori që ka çështjen personalisht është një prokuror i përgjegjshëm dhe është një prokuror profesionist me shumë vite në karrierë. Nuk besoi dhe nuk mendoi që ka patur një çarje kafke, ëh, siç e ka vet aktivi ekspertimi. Atëherë, unë si prokuror, a nuk mjafton për akuzën më të rëndë se sa plagosje e lehtë? Ne më të lutem, por është akt ekspertizë ose ekspertimi, do të thotë. Se ke ekspertizë shkruar në burrë mi e kurrë. Ja, një moment. Po si Lore lexoi kjo rastin e Bilbilit, ka çarjen kafke. Tani un jam krejtësisht pra ju dhash të drejtë. Elizabeta, lutem, vetëm shumë shkurt kam të njëjtën pyetje për Sajmirin, duke qenë se ti ke punuar në institucion. Por para se prokurori të riformulonte akuzën, kishte mundësin që ta kërkonte, kishte mundësin që ta kërkonte një ekspertizë të dytë, për para se të... Nuk ka një riformulim akuzë, për shkak të faktit se vepra... Falë, Sajmir, të flasim me rallë... Me rallë se nuk do kuptoni, po e vërtet. Ideja është tu, çfarë ka ndodhur? Janë kryer një serë veprime shetimore dhe ka ardhur një konkluzion nga ekspertiza mjekoligjore. Prokurori është mjaftuar me atë ekspertimin që i ka ardhur, ndoshta tërësia akteve që ka dosja, i kanë krijuar këtij prokurori bindjen e brendshme që ngjarja është e tillë dhe duhet të përputhet me atë që ekspertiza mjekoligjore përcakton. Megjithatë, në çdo rast të tillë, sidomos të diskutuar, do të ishte e mira që të veprohej me një akt ekspertimi me tre ekspert, paktën kjo ndodh rëndom, edhe kur ka problematika të tilla në gjykat, i drejtohet, po me dy me tre çështje nuk është një problematikë e tillë. Po s'ka nuk di nga viktimat. E, këtë kjo është një pjesë e dytë gjë. Po s'ka edhe për këtë duhet të kemi hetim me ku tan kohë. Jemi profesionist. S'ka ndim nga. Mirë, eksperti identifikon pasojën, po jo veprën penale. Jo, jo. Po në qovë se pasoja që ka ardhur dhe që konkludohet në atë aktin ekspertimit që hynë në kategorinë e dëmtimeve që kanë deri në kaq ditë, kualifikohet automatikisht si një plagosje lehtë. Dhe nuk ka prokuroria çfarë t'i bëjë një gjë të tillë me përjashtim të faktit nëse do krijonte dyshime që ekspertimi nuk është bërë në rregull, me përjashtim të faktit nëse do krijonte dyshime që ka patur ndikime në ekspertim edhe të tjera me radhë. Nëse kemi të dhëna të tilla siç gazetari pretendon që ka një ekspert që lidhet me një ngjarje tjetër që ndoshta mund të kenë premisa për të ndikuar ka ose elemente të tjera. Atëherë këtu jemi, çështja nuk është mbyllur. Mundet edhe të hapen veprime të tjera hetimore. Ja do dëgjojmë edhe zotin në gjend dhe për të arritur në një konkluzion të saktë. Okej, okay, kam në një lidhje direkte një nga viktimat e kësaj dhune barbare me shkopa bejsbolli, siç e kemi parë. Dhun barbare ishte ajo zoti Visha. Ato ka element të tjerë dhe kjo është një nga elementët që bën plagosje të rënda. Mund edhe të kishte humbur jetën ai ndaj. Në Shqipërinë sot më ashtu ndodhen. Atëherë, un kam në lidhje Skype zotin Jashar Maja. E thash që është një nga viktimat e asaj dhune barbare. Mirëmbrëma, zoti Jashar. Mirëmbrëma. Çu pak zërin. Mund ta ngrini pak zërin në regjia, ju lutem sepse nuk e dëgjoj Maja. Zoti Maja, një koment për ato pamje që ndoshta i ripat edhe një herë sot. Kush është prokuror? Unë do t'i marrë mendimin si një nga të dëmtuar. Si ndjeni sot kur i shihni edhe një herë ato pamje? Unë e shteti shqiptar, gjusë se ato më kanë dhënu moralisht edhe fizikisht. Unë të kam brojtje nga si më të përgjësini. Gjeta e të gërë, topi e si ka fuza, apo a i një kulishura shkasht, a e unë nuk e ti. A ka njerëz në shpi këta, s'kanan, nga rjedhin këta, nga rjedhë kjo edukat, nga rjedhë kjo, nga rjedhin këta institucione, unë nuk marrë vesht këtë punë, unë nuk besej dërguni, nuk di që ku do të ankohem, nuk di që ku do të kërkej këtë dretë. Okej, zoti Jashar, ku e kundërshtoni qëndrimin e prokurorisë që ka lehtësuar akuzën ndaj agresorit tuaj? Unë e kundërshtoj, unë një bë, a i ishë pra i personin këdish për një grusht, a të mëllorë. Unë edhe ai vlejim, kushinim, mund të ishim të vdekstët, mund të ishim viktima.
Edhe këtë qështi mund t'ishte bëllë shumë lehë. Pavarësisht sa ato gabun edhe doli lidhja, tani ai prokuror, e o ai kujtëse politizistore, ose ky shtetë është lidhja, nuk ka nevoj me marë mu të pandehur me bo denëncim prapë. Se e ka denëncimin e tjetë. Sempre të marë mu për të rishë që punë me marë. Po, i qëlluar. Po ti e qëlluar ti, je viktima po qa jeti, la? Kush është vetë? Është një nga dy avokati Sajmir Vishaj, është një nga dy viktimat e dhunës. Ti e viktim? Po. Zotri avokat. Po lërët edhe njërë tani, ti e viktim apo je vllai, ç'a jeti? Një nga viktimat, një nga të dhunuari. Ke qenë aty, ke qenë aty. Po, po, është... Po. Ka dashë një rritë të vrasë ty. Mund dhe të kisha vdekur, thot zotri. Ha? Po, po. Ka dashë, ka qëlloj një rinë kokë ty. Po. O Sajmir, që vështë të falë kërë? Si po? Se bërë i provojë politikë. Dore, zëti, unë kam fraktura, unë kam... I ke i kam edhe të të dukshme. Po, qa fraktura, ti kërkon... Po, ti kërkon dhe shpërblimo qa viktime jeti, o bo. O, Erla, si këtu bërë... Një moment, të lutem. Mu më duke që ku ka në rajnë në studio. Jo, se nuk është normale, është... Aji është... Ne i kemi par pamjet... Ku zoti Maja është i dhunuar. Po, le për të në onë ty që jeti. Një moment të dëgjëm, zotin Jashar. Zotri, nuk i kam kërku ku i dëmë shpërblim. Unë po kërke një të drejtë ndime. Qa drejtë e kërkon, jo, ti e gjallë, i e shumë mirë, ata po dëshin të vrisin, vrisin. A i ka qenë rrezikjete për mendi rastin e Vlorës, mund edhe të kishte vdekur si pasojë atyre. E ka pasur armën mbi kokë. Armën mbi kokë, ndërruar. Erla, një sekund, lutem. Çfarë do merrni? Erla, një sekund, të lutem një sekond. Njoftimi i prokurorisë të Tiranës sot. Personat në hetim, njoftimi i zyrtarit të prokurorisë të Tiranës. Personat në hetim, të lutem, 20 sekonda, Erla, është shumë e rëndësishme. Personat në hetim, zoti Maja mos më largo. Të lutem, prokuroria e Tiranës sot kështu. Prokuroria e Tiranës sot kështu. Persona në hetim, Ferro dhe Gjorri, e të lutem. Është shumë e rëndësishme ky fakt, më erë. Bashkë, po kemi zotin do Maja në Skype, është momenti të flasë. Donat toleroj 20 sekonda. Se flasë i viktima, se ne e përshmojmë me shumë. Kanë pasur mjetë... Zotin Maja, një moment, se nuk do të gjohet a i në Skype. Të përfshirë, kanë pasur në duar sende që dukës i armë të loj pistolet, të cilën i kanë përdorur si mjetë për të kanosur viktimat dhe janë konsumuar elementet e veprës penale kanose. Zotë Maja, mu thatë që keni faktura, po kemi Zotë Maja atje, më përdojtë të lezojtë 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 të edhe ty ti gazetarë këtë media... Qëfar ilaqë është përdorni, zoti Maja? Qëfar ilaqë është përdorni? Ashtë a u linë përdhimi e kokë, unë nuk nga dhem kokë, asë të kam lehen. Nga e një idejë, më të bëjmë edhe mi pytje? Ka një pyetje, zoti Bushkolaj, gazetari. Përshëndetje, zoti Maja, s'pari të shkuara dhe doja t'ju bëje dy pyetje shumë shkurt. E para, a ka pasur një tentativë pajtimi nga ana familjes Raja, kërshi familjes tuaj? Pyetja parë, tentativë pajtimi qoftë edhe me ndërmjetës? Dhe pyetja dytë, ju keni firmosur që i keni parë proces verbalin e prokurorit dhe proces verbalin e ekspertizës mjeko-ligjore dhe që nuk keni asnjë problem me familjen Raja? Mu përgjigj për të dyja pyetjet, lutem. Po, zotëri. Para një javë më ka ardhur një person rreth miqësie nga ana time, nga ana ime. Edhe më ka thonë, ke për të shku ke shtëpie Jashar Majës, ke për të thonë, më ka thonë Rahman Raja, të përgjigjem si dush, edhe shpijat nuk t'i kam shem unë, t'i ka shem tërmeti. Edhe i thash, mi bajt falë Rahman Rajës, i ka thonë, rrinë punë tane, shqif halët tuja, nuk e du të kërku gjo, kam halët i mi, jam lemë këto halët i mi e që kam, i thuj, e ke shumë të letë me në verifiku shpinë time, ose shpijat të vlezërit mi komplet, në bashki që ka ardhë komision nga shteti shqiptarë, mas tërmeti të unë, nuk kam qenë shpi tërmeti. Unë ka 3 vjetë kam hymë shpi, ka 3-4 mujë kam bu dyrt, para së të më shepë shpia.
A keni pasur? Po, vazhdo. Një kjo, e dyta. Ishte e pyetja tjetër që pyetja tjetër ishte, ju keni firmosur për ekspertizën mjekoligjore? E keni parë, ju është komunikuar? Jo, se ka pasur një konsultacion që nuk ka pasur dokument. Jeni në dieni, zoti Maja. Prit, prit, prit mos është. Zoti Maja, po. Ka shkuar te prokurori. Një minutë e lirë, të përgjigjet zoti Maja. A mund ta përgjigjem? Ta dëgjojmë zoti Maja. Më të mirët që ka Shqipëria. Zoti Maja. Ka ardhur avokatin e ta dëgjojmë zoti Maja, se ka një konspiracion për punën e dokumentave, për çështjen e dokumentave të firmosura. Po. Tani më kanë bo telefon, më kanë thonë, ti në rrasë nuk pra, shtitës në komisariat, ke për të shëqëru forësërisht. I kam thonë, zotri, unë nuk kam asë qeshtje penale, asë nuk jam arrest shpije, asë nuk jam kriminel, te ka qenë, te unë që kam, që kur kam njënë, dhe në disë të më kam pas probleme me shtetit shqitarë. Për shtetë unë të shëqëruem forësërisht. Me gjithate, isha në një rrasë, në një ceremoni mortore, e një kushrinim, lajt, kam shku, jem bashku me qunin e qajt, me viktimin djede, me bilbili, kemi shku aty, e kemi pa, e kemi për masat dhe gratë nga mos një oria që kemi. Atras, nuk e keni lexuar fare atë. Çfarë deklarate ishte? Deklaratën. Akti ekspert, marrë dinim. Nuk e kam lexuar se nuk kam thash, nuk ka gabimimaj. Kuptova. Miku im, a ti më thua pasisti? Takojmë bash neve ditën e shtunë, të pimë një kafe edhe të sqaroj unë kështu nga afër e të qetësohesh pak. Çfarë doni të sqaroni zoti Vishaj? Ditën e shtunë takojmë bash në mëngjes, pimë një kafe dhe të flasim jo në këtë lloj gjuhë. Dhe çfarë gjuhë prisni nga një njeri që është dhunuar me shkopa bejsbollit në kokë? Si viktimës do të marru në mbrojtje pa lek, pa gjithë gjitha. Po jo në të dhunë gjuhë, të lutem. Po zotri, më falë. Po ti japë unë numërin, ti japë numërin dhe flasim. Lërës, si jam zotri unë, jam avokat. Kam 30 vjetë avokat. Avokat, zotri avokat. E lëm të... Po se ti do një titull, po këtë titull unë nuk e di kushta ka dhënë ty që më thua mu se ti nuk e si gjo. Po, sa vjetë që ti unë e kam titullë, zotri? Ore, nga kështë pra zotri, mund dhe kesh nga titullë që jashtë të mirë, mund dhe kesh nga të për nga. Këtë nga ne kemi arë gjithë sa mirë se zimurat qeveria këtu. Sarafi ka në Shqipëri, në Jugoslavi, në Sërbi, në Kosovë, e tjera. Mos ta relativizojmë rajen, zotri Vishaj. Ule pak zërin edhe plasë. Kemi një rajen nga njerës të lidhur me pushtetin, dhe ja kanë hedhur paqën në disa rastet në gjashme. Oshë edhe që është jepse ne e trajtojmë sot në emision. Nuk është vetëm ky rast i izoluar, ja kanë hedhur paqën në 7 raste të ndryshme. Nuk ka lidhje fare me pushtetin. Të cilat mund t'i numërojmë. As politikisht, ty së rau, as partia socialiste, as partia demokratike. Ti po i pyetje, zoti Vishaj, një moment. Ty së rau, as njëri. Atëherë, zoti Maja. Të shtunën, unë të presë, lere ujnë aty, të presë me një kafe. Po, tani, nuk mund t'i mohoni dhe ujnë të pi, zoti Maja, zoti Maja. Mos t'a kalo... Ju në kërkoni e ri ekspertim. Po, lere, mos t'a kalo politikisht, në tani, këtë... Ka mund disa pyetje. Zoti Maja, zoti Maja, ju do kërkoni ri ekspertim të çështjes? Çfarë do kërkoni konkretisht? Ne do të vazhdojmë dënimet. Çfarë do bësh ti? Po. Po ka pretendime për ekspertimin, a mund të ketë? Keni pretendime për ekspertimin? Po. Po. Je viktim. Prit ta dëgjojmë çfarë do të kërkoj. Ai ka të drejtën të kërkoj çfarë të dojë, pasi çfarë ke një kartë të drejta të viktimës ti ke një kartë. Dale ta dëgjojmë zoti Vishaj, ta dëgjojmë zotin Maja, çfarë do kërkoj konkretisht për këtë rast? Po çfarë kërkon tani? Po na bën kështu. Po tash mos i thoni edhe ai po ai mos kërkoj gjë. Ai po mendon të dha atë të bëjmë ne, mos kërkoj asgjë. Ai akti ekspertimi nuk është dakord, ti pse e merr kaq? Të ri të presi dhunën tjetër. Vishaj ka kërkuar të shkojmë në burg. Ti ke një kartë, kaq. Ja ta dëgjojmë zotin Maja. Desha t'i bëjt i pyre t'i avokatit. Rëzë mos më bëj pyre mua fare. Ke një kartë të viktimës t'i apo s'ke? Kaq. Ke kartë... Keni një kartë të viktimës. Qëfar pyre t'i do t'i bëni zotit Vishaj? T'ja bëja një pyre t'i në zotit Vishaj. Qëfar pyre t'i do t'i bëni? A do një gjesha për ja? Po pa tjetër, zotit Vishaj, t'i gjoj një... Zotit një asharë. Unë jam një qytetar i thjesht. Unë e se do të fush një pistoletën brezë dhe do të talë aty në Borisonë, në fshatin tim, edhe do të bëjt të njëti nashtë që e kanë bo ata, sa do të venohem unë ma pistoletë që ka dalë aty më kamra. Ne duhet
transmetojmë qetësi, qetësi dhe paqe. Po, qetësi me shkupa bejsbolli, me armë, me pistoleta, që është qetësi? Kjo është qetësi kjo? Qetësi dhe paqe. Lëre politikën këtu. Qetësi me shkupa bejsbolli dhe me armë, Partia Socialiste, Partia Demokratike. Qetësi dhe paqe. Po, garra Partia Demokratike. Të bëra thirrje, që mo që mo temu, të bëra thirrje që të shtunën, pim ka për pashë. Që nga rëndë kjo histori mu? Ja, një sekundë. Lërë tani mos në arashu, ule pak zërë. Që shkjo, këtë do e të njërës e të flasin gjithë. Êshtë viktima, Zoti Vishaj, ka gjithë të drejtën e botës të vërtasi të ullërasi. Nuk ka kartë. Basë të thotë edhe do bëj vetë gjysi, nuk e di. Nuk shefja fletë vetë. Nuk shefja emër dhe shefja dhe shefja dhe shefja. Dakor, Zoti, do të bëj unë ku të duash ti me erë në në nëshim të një kapë bashkë. Po lërë të një së në folikë shua, bu. Në gjëpa. Nëse ka qështë e personale, nëse diskutoj për të të një. Po zëtri, në gjëpa. Edhe të një gjoj komplet të të në goda. Unë rjedhë nga një familje pëntore, jërë shumë i urë. Por ama me mbu kama në fytë nuk dorej kush. Ma e men. Do t'i shohë vishte. Po lemos na tregota ne kemi shqiptar. Ora se kjo është e rëndë shumë. Akti ekspertimi thotë aty është hyrë Kafka dhe zotëria thotë Riqet. Qetësi. E di, ja, shikoj, do të thashë të fokusohemi në një moment tjetër të diskutimit. Po erë lutem, se nisi si politikan, vazhdoi si avokat dhe po përfundon si prift. Lutem, jo, po nuk ka kuptim tani se jemi 5 vjet shkopin me zbollë. Ai lëm të punën në fund. Do diskutojmë ne me kafe bashkë o të mirë. Ja, ta qetësoj pak situatën, meqenëse dua të pyes. Ne kemi bashkë me zbollë. Jo, ju lutem, dua të pyes ish prokuroren, si ekspertë në këtë çështje, nëse ka vlerë një kërkesë nga ana e Zotit Maja për një ekspertim. Zoti Maja, si një personi dëmtuar, ka patur një cilësi procedurale në çështjen penale. Që do me thënë? Është marrë në pyetje, ka dhënë deklarime, dhe duhen parë çfarë deklarime që ka dhënë, si ka qenë situata e ndodhjes së ngjarjes, pra momente që ka sqaruar. Nga ana tjetër, edhe me veprimet hetimore, është njohur. Pra do me thënë që dhe akti ekspertimit i është vënë në dieni. Dhe Zoti Maja ka të drejtë që të paraqes pretendimet e tij me një memo, me një kërkesë prokurorisë, ti kërkoj kryerjen e veprimeve të tjera, duke kërkuar dhe një riekspertim. Ka më vlerë tani që ka kaluar kohë riekspertimi? Po patjetër, ne. Okej, shikoj. Ata do të dërgojë. Ata do të dërgojë të Zoti Maja. Pikrisht, pa susi regjia. Ka të gjithë të drejtën njerëzore dhe procedurale të bëj kërkesat e tij sipas pretendimeve. Pavarësisht nga kjo, duhen parë momentet në të cilat, unë doqja në fakt njoftimin zyrtar të prokurorisë të Tiranës në raport me çështjen dhe faktin që prokuroria ka vepruar mbi bazën e një akti ekspertimi. Nëse unë do kisha qenë prokuror çështje, dhe ndoshta se cili prej nesh do kisha qenë prokuror çështje, për shkak të ngarkesës që ka kjo çështje, impaktit publik dhe personazhe të përfshira, do ishte mirë që ekspertimi të bëhej me një grup ekspertësh. Ekspertë që më përpara t'i vjeshin emrat e ekspertëve në dispozicion palëve që të paraqisin pretendimet e tyre për pajtueshmërinë apo jo me detyrën, pavarësisht se është duhet jetë kryer si veprim procedural, sepse çdo ekspert që merr detyrën fillimisht betohet për ato që do kryej. Dhe në këtë mënyrë do kishim një konkluzion të bazuar në disa firmat dhe jo në një firmë të vetme. Në një firmë të vetme si çështë rasti. Që është një njëjti ekspert që mund të qenë edhe një rast. Një çështje tjetër po. Ne duhet të eliminojmë dhe këto diskutimet, të cilat mund ta funksin në kanale të tjera që nuk janë as pak profesionale zoti... apo me elemente të tjera. Po zoti Jashar. Unë e pranoj thash. Atë gabim që kam bërë sot, e kam bërë pranit oficerit policisë historisë, thash, zotrim ka ndodhur një aksident, thash, mund ka ndodhur një hall familje se më shkuti gota nga Italia se bën një aksident këtu. Çfarë gabimi keni? Ka firmosur pa lexuar, kjo është. Ka firmosur pa lexuar. Ka afat, ka ditë në dispozicion, ka një afat të caktuar. Mund ta pyesim nëse ka avokat Erla, ka avokat zotria? A keni avokat zoti Jashar? Kush ju ndjek? Apo jeni vetë? Nuk ka mundësi financiare për avokat. Pra nuk keni patur një avokat as ku keni firmosur këtë dokument. Po mora falas u donove ti, jo dhunosi. Po mora avokat këtë do donohesh ti. Do të shumë qasje zoti Vishaj se me ju nuk ka gjë të bëjë. Vishaj do donohesh ti. Zoti Vishaj mirë, nuk është thënë, nuk i di aktet. Mbase binde sa i mirë që është. Ta kalojmë politikisht. Zoti Vishaj duhet të ndryshoni qasje se po e shihni zotin Jashar si autor sot, jo si viktim. Jo. Jasharin, un po them, merr numrin tim. Un jam ato. Unë jam Sajmir Vishaj, jo, për të them më këshu. Jam Sajmir Vishaj, më mërë telefon. Me qenë Sajmir Vishaj, ti do të mësosh tja la festante, jo të që po përdojti. Lërë, tani mësë... Ti përdojnë më në lëhujti, mësë ti ujtë.
se tani ujë, se mirë do të japi dënimin, edhe të bëj hetimin, edhe të japi gjykimin, ai mendon se ka kap shkopin këtu për të bërë çuditë. Ne kjo as nuk din ti mendoj, as të ftu, as ne këtu, as të dërojmë të tjerë. Kështu tani, këta janë të PD-s edhe flasin. Zotria, do të është të mbetemi te tre ligjë. Mbetemi te tre ligjë, do të kush një ligj, ai ligj partisë, ai ligj partisë, nuk një ligj të tjerë. Ja, ai ligj për kartu ta lexoj rregullën e PS-s ne. Unë i thjetë dokumentet e prokurorisë, mund të dora... Basir, që të bëjmë pak të qështë. Kjo është akt ekspertimit. Po ty të zë libri, më, ditë të zësh. Nëse kemi parasysh historikun e zonës, do kemi parasysh gjëja më rënë që kryem është precedenti që po kryohet. Një rast të ngjashëm, pas fushkryes, ne kemi pas dhe Durrës, ku dy familje mirëditore në zona Amallaj su përfshirë në një konflikt thuaj se të ngjashëm. Dhe njëri nga personat e përfshirë në konflikt ishte me pistolet. Ishte punojnë si gardës, edhe nesër me drejt ai zotria mund të kërkoj të njëjtën akuzë ose mund të ndiqet të njëjti precedent. Por kemi parasysh po flasim për fushkruajn, po flasim për zonën e veri të vendit, ku shpesh herë për shkak të mungesës së drejtësisë nga ana e institucioneve ligjzbatuese kalon në vegjësi. Zotria ka thënë edhe ditën kur ka ndodhur ngjarja, po e përsëritet tani. Moralisht vjen keq avokati po flet me këtë gjuhë se po ngatron jasharin me baftjarin e këngës, por nuk është kështu. Është realist, është një rast për të solidarizuar gjithë ne. Është një rast që duhet solidarizohemi gjithë ne. Pasi në fund ditës në vend të jasharit mund të ishte secili prej nesh ose secili prej tafërmëve tan që jetojnë atë zonë. Dhe nëse ka një zonë në Shqipëri ku autoritetet ligjzbatuese thuajse nuk ekzistojnë, ka qenë pikërisht kruaja. Me 10 herë dhe në këtë studio dhe në studio të tjera e kemi përmendur. Kemi përmendur dhe çështën e komisariatit që nuk deportonte dot në për zonat caktuara në Fushkruj, as në zonën e Niklës, as në zonën e Larushkës, as në zonën e Borizanës ku ka ndodhur kjo, edhe në aksin Fushkruj. Kalzimi është bërë korrik. Ditën e ngjarjes. Visha nuk ka idenë se për çfarë çështje flasim. Është bërë disa ditë pas ngjarjes kur vetë rajat publikuan pamjet ose ai mirë. Se po mos ishin publikuar pamjet, mos ta zgjidhin më fare me këtë ngjarje. Kan pranuar ka kalzimin, kan pranuar ka kalzimin, kan shkuar disa herë në polici dhe nuk i ka pranuar policia të ka kalzimin. Kan vënë në shkopat e vizitës. Kan pranuar vetë, jo vetëm top, por gjithë banorët e fshatit Borizan, se nuk është problem vetëm i një familje ose dy familje me sa. Janë disa familje që prekën. Po lepra tani. Ma ka prioritet sot, të lutem, ka prioritet. Po jo, po viktimën duhet ta respektojmë. Duhet ta respektojmë. Ne duhet të dëgjojmë njeriun e dëmtuar. Ta dëgjojmë njeriun e dëmtuar. Njeriun e dëmtuar. Meqë kemi në skaj. Nuk e çaj dëgjon më, ka mbaruar emisionin. Ku do mbetemi ne në studio? Jo, më çaj dëgjojmë ty. Si e për të dëgjuar sonde ti? Me këtë gjuhë jo. Zoti Jasha, ka një ndërhyrje, ta dëgjojmë. Zotin Maja. Tu jemi për çështje të tjera. Zotri, jemi për tjetër gjë. Ke ardhur vonë. Jemi për tjetër gjë. Mos e kaloni në këtë nivel debati. Po lutem, edhe një. Zoti Maja, ta dëgjojmë se është viktima, zoti Maja. Nuk ka ndodhur kallëzimi. A mund të dëgjojmë këtë gjë? Po të themi zonë vëm kushtet. Nuk do të bëj kampanë politike unë. Nuk ka ndodhur. Zoti Visha, një moment ta dëgjojmë vetëm zotin. Të dëgjojmë të dëmtuarin se. Është më interes. Është viktima këtë rast. Ka prioritet. Kur ka për kallëzimin ai? Ai maka avokat zoti Maja, tani nuk mund të kërkojmë nga kjo pjesë. Nuk mund të kapim me këtë kallëzim, mbase shkoj kallëzim, nuk mund të. Zoti Maja, po. Ke për kallëzim. Zoti Maja. Gjendo. Po. Denoncimet i thyet i avokatit me pas qen shtet edhe me pas shtet këtu në Fushkruj, i kemi bë që 2 muaj përpara, që 1 javë përpara ngjarjes që kom kanë rrafë mua. Edhe thuj, nuk na kanë marrë për bazë fare, kemi shku të raskapit, i kemi me vide, thuj, shiti mirë, ndash t'i qojon, thuj, Zoti Maja, a ke dhënë deklarime? A i ke denoncuar ato policë që s'kanë marrë për bazë fare asë një deklarim të ndin? A ke shpjeguar që ke qenë në polici, ke takuar një policë, ishte me emër, s'kishte emër? A i ke thënë çfarë ka ndodhur në fakt? A i ke thënë para prokurorit këto fakte? Nuk kemi thënë gjithashtë, unë kam me deklaruar shpesh herë në shumë media. Po jo në media, në media, në media procedurale, qa ka e deklaruar në kur ju kanë marrë në pyetje? Ja me bindur që në atë çështje ju kanë marrë disa herë në pyetje, jo vetëm një herë. Po, na kanë bërë presionet nga më të ndryshme. Kush ju ka bërë presion? Policia, ju ka bërë presion prokuroria, kush ju ka bërë presion? Policia. Policia Fushkruajt. Arrin do ti të identifikosh ndo një emër personi që ju ka bërë presion? Tuaja. Të gjithë, të gjithë. Si të gjithë? Të gjithë i bionë. Po kanë emra? Nëse si di me emra për shkruaj se qa janë, qa roli kanë patur, qa funksioni kanë patur? Je publikisht? Po përshërë, në falë, të shte qa funksioni kanë patur, nuk i di, vetëm se unë i një kumë tjetë se gati thush, ta kohem për ditë me ta. Absolutisht asë një nuk është shkargu.
Elizabeta, duhet kemi parasysh po flasim me një njerëz që s'ka si lloj ekspertize, qoftë juridike ose qoftë. Jo, absolutisht që janë drejta pyetjet, por duhet ta mirë kuptojmë besoj zotin. Shiko, ndoshta edhe kjo vendosja e organeve të drejtësisë përpara atij, le të themi, tabelës vejimi drejtuar të tërë. Elizabeta, ne kemi përshmëri nga organet e drejtësisë, ne llogarinë të organet e drejtësisë, nuk mund ta kërkojmë llogarinë nga rajat. Rajat kanë zgjedhur atë rrugë edhe mbajnë përgjegjësinë vetë për atë rrugë. Dhe në gjykimin tim, organet e drejtësisë, rajat në rastin konkret, në gjykimin tim i kanë futur në kurth, pasi po i çojnë vetë drejtësisë, pasi nëse do kishte drejtësi për rastin, unë siguroj që mund të ishte parandaluar ngjarje të tjera që mund të lindin. Dëshiroj që të mos lindin ngjarje të tilla, por historiku i atyre zonave, duke nisë nga Fushkuja dhe deri në Shkodër e Tropojën, zona që ti njeh më të mirë, ka dëshmuar qartë që kurgjësia nuk ka dhënë verdiktin e duhur, fatkesisht jemi përballur me ngjarje të tjera shumë të rënda. Atëherë zoti Maja, si i dëmtuar, deklaroi edhe sot publikisht që do bëj kërkesat e veta, siç është kryerja e njëri ekspertimi, dhe un jam e bindur prokuroria do pranoj kërkesën e të dëmtuarit, siç ndodh në 99% të rasteve të ngjashme. Tani pse prokuroria nuk ka kërkuar një ekspertim me disa ekspertë, por vetëm me një, që na bën ne të dyshojmë, apo na bën ne të diskutojmë, apo na bën ne që të shohim gjërat ashtu siç nuk janë dhe të shikojmë një konspiracion pse jo? Megjithatë, unë mbaj sa më të mirë. Unë mbaj rezervë për të thënë, edhe për shkak të faktit sepse i citova në fillim të këtij emisioni faktin që prokurori është një prokuror i përgjegjshëm, profesionist dhe me shumë vite karrierë mbi supe. Nga ata prokurorë që ndoshta në besimin tim nuk gabon në trajtimin e rastit. Për të gabuar jo, po atrëmben. Impresionit. Politikë kemi të bëjmë me njerëz të thjeshtë. Të lutem, ka një moment të dytë. Tashti, jemi në një situatë të tillë, çështja nuk është mbyllur. Çfarë do të thonë që pasoja nuk ka ardhur? Pra çështja nuk ka vajtur për gjykim me këtë akuzë. Dhe opinioni publik, gazetaria, secili profesionistë, qoftë edhe sa i mirë pas takimit që do të bëjë Sharia, u jap fjalë, sa ta përfundoj zonja ime. Edhe sa i mirë që do bëj takime të dëmtuarin, mund të ndikojnë që kjo çështja të vazhdojë dhe të hetohet ashtu siç duhet, apo në transparencë të plotë, ashtu siç duan të tërë. Dhe ajo që, sepse ati si intereson shumë të pi kafe me... Ajo i dëmëzili halën e vetë normalisht. Ajo i dëmëzili halën e vetë. Ta ma mbrojti si viktim palek. Të lutem, ajo që kuj qytetari... Por duhet të ndryshosh qasje, zotin Visha. Qytetari Republikës e Shqipëris që sot... Viktima e agresori. Ta shi qytetari Republikës e Shqipëris që sot rezulton... Jashar Maja. O s'ka lëjmë në nëzim. Po të gjë, po të gjë, po së lë bastriu. Jo, jo, basir. Që sot është zoti Maja, nesër mund të jetë dikush tjetër, ka të drejtë gjithë të drejtën njerëzore që të mos rrifet, as me shkop, as pa shkop, as me armë të fëmijësh dhe as me armë të vërtetë. Dhe ka të drejtë gjithë të drejtën njerëzore të kërkoj organin procedues ta hetoj çështjen deri në fund me 3 ekspertë, me 5 ekspertë, edhe me ekspert pavarur, në çdo element. Tani edhe ne që flasim në rang dhe që ngrem zërin në rang kritik, jo vetëm si profesionist jurist, por edhe si qytetar të thjesht, duhet të mobilizohemi në të drejtën e asaj atij që ne kualifikojmë si viktim, se vetë Kodi i procedurës penale jep një pozitë procedurale të tillë që jo të themi favorizim, por të trajtohet si i tillë për shkak që situatës procedurale në cilët gjendet dhe për shkak të asaj çfarë ka kaluar nga veprimet që ka pësuar mbi vete. Tani sa i kujdesshëm do të jetë organi procedues, jo në këtë rast, por në të gjitha rastet se dalin tek ajo që thotë zoti Bushkola. Po pra, se ne, duke mos bërë transparencën e plot një dhe duke mos kryer veprimet e duhura deri në fund, dy, do të arrijmë në atë që nesër pas nesër, qoftë edhe për një paqartësi të qytetarit në fjalë apo të qytetarëve të thjesht, të realizojmë një të ardhme, të afërt apo të largët, një element që nuk na duhet, siç është edhe vetgjysia. Kështu që në këtë kundërshtim që Erla, të lutem, edhe ditë çka do të shkojmë vetëm shumë shkurt. Po, mbaroj. Të lutem, se ma sillin disa qytetarë dhe e kanë për zotin Vishaj. Diskutimi do të bëhet në këtë drejtim. Pra, diskutimi është i tillë që e drejta e qytetarit për të mbrojtur, e drejta e qytetarit për kërkuar të drejtën e tij, dhe drejta e qytetarit për të mos undier e një element rëndësishëm. Të lutem, e pyesim se kemi edhe pjesën tjetër të dytë të emisionit, do jemi bashkë. Çfarë gazetareski bër? Jo, është një element për pyetje. Vetëm një pyetje për zotin Vishaj. Shkopi e mesbollit dhe a mund të kërkojnë të dëmtuarit
krahas të tjera dhe një akt ekspertimi nga ekspert të pavarur të regjistruar në regjistrin elektronik të Ministrisë së Drejtësisë. Mund ta kërkojmë. Zoti Vishaj, kam një pyetje nga qytetarët. Ju vet, pyetit zotin Vishaj, më thon, ai një zotin Vishaj ka rrugë kodinë. Rajat dhe ai ka mbrojtur në ndonjë gjyq se të gjithëve u duket i çuditshëm qëndrimi juaj për rastin konkret. Edhe një. Si ka mos i duket i çuditshëm Vishës? Çfarë lidhje keni pra me Rajat? Lutem, o pastri. E i vonuar dhe ju gazetarët, të lutem, po meni... Publiku ka një pyetje për ju i nderuar, mund t'i... Prita të gjojmë, Basir. Publiku. Ne jemi profesionistë të dy bashkë me shefe dhe unë jam... Në drejtën dhe ne profesionistë jemi ose mirë, nuk jemi nga rruga këtu asa nga pronjëri këtu. Ministri e Drejtësisë. Të lutem. Një moment. Unë, Sajmir Vishaj, deklaroj në këtë studio që kam mbrojtur dhe viktima të grave të vrara jam viktima. Kam mbrojtur dhe viktima të dëmtuarve nga dhuna në familje Palek. Dhe në rasi konkret, pyesim në qytetar. Në rasi konkret, deri politizimet, sepse ne jemi pa... Më ka po flet zotëria, s'u kuptoj. Po të lutem, më të gjom pyet gjomun, më ka pyetur la për tjetër gjë. Po të gjom pak ure pak atë. Jo, jo, sulla zgjon, jo, sel. S'të kam parë këtë. Jo, sul fare, jo. Unë kam marrë debatoj me ju. Kam ardhur këtu për të thënë për çndrimet opinionore dhe informacionin e diun. Nuk kam marrë debatoj me ju për këtë histori. Kam gjë që më të pas kam marrë për të punë. Kam. Për të vërtetën kam me këdo. Nuk ke shans. Për të vërtetën kam me këdo. Nuk ke shans. Për të vërtetën kam me këdo. Ela ka bërë një pyetje të javë, një përgjigje, ta japi një përgjigje zoti Vishaj, meqenëse ajo pyetë Ela drejtuar mua. Po mirë, do të japi përgjigje, thotë ka mbrojtur disa viktima. Ka ne problem që ka mbrojtur disa viktima, po nuk ka problem, do të shpërndajë pjesën e vet. Mbroj viktimat dhe i kam bërë thirrje qytetare, profesionist, zotris, në përmjet numërit tim telefoni, të vi në zyrë, të pi kafe, e tjera, tjera, sepse ne jemi shoqëri, po pritoj një minutë, jemi shoqëri maskiliste. Ne duhet të sjellim në emision paqe. Vetëm se ai nuk do të pi kafe, ai ka tjetër hall për momentin, ai ka. Po duhet të bëj pyetje zonë se mendoj se është e mundur. Po kërkon drejtësi. Ne duhet të sjellim paqe. Mendimi juaj, dakor. Dhe e dyta, duhet të ti çojë në vëmendje zotris që reforma në drejtësi. Po ku di qytetari shkret që është reforma në drejtësi është pa çavur me lërë të sërë. Lërë të më rëzë që është e reforma në drejtësi është e reforma në drejtësi. Zoti Maja, a ta ka e më lirin e bizajnë zoti Maja dhe pas rritë. Po i ka kuptan nga shkolla të vetëm ta digjën për erë të fundës. Këtë zë libri për lërë. Viktimës i ka cilë një kartë të drejtave të mbrojtjes. Shumë mirë, pra do mbi pretendimet e veta. Do mbi pretendimet e veta. Zotri, zotri, juridike do të mund ta mendoj dhe do të prandaj nëse do ani, do kërkoj ta marrësh. Zoti Vishaj. Nga OPG-ja ose nga prokuroria. Të lutem, ma dëgjoj këtë fjalë. Lëri politikat. Politikat vënë në bimë. Po shumë bën politika e Zoti Vishaj. Edi Rama e të gjitha vënë në bimë. Të lutem. Një një avokat, ose të afroj unë avokatin falas. Zoti Vishaj, e keni parë video një, a e keni parë video? Se po të shofë është atë video? Farafi ka në Shqipëri, po lërë për atë një. Tashi në të nëshkrimin e një juristi, Visha e konsideroj si Rafi. Të lutem, ka të afroj, avokatin dhe profesionalizim të tim. Politikat, politikat le të bëjnë gazetarët. Po jo, më jo, po. Unë do të afroj. Të dëgjojmë, të lutem, zotin Maja, ta respektojmë se është viktima. Kam respekt për familjen tuaj, për ju e personalisht, kam respekt. Zoti Jashar, Desha t'i bëjt një tja sa i zonje. Nuk dëgjojni se e ka ullur mikrofonin regjia. Zoti Jashar, po, ka një ndërhyrje të. Desha t'i bëjt një tja sa i zonje. Po, zonje si Meraj, po. Po, për shfar arsye jenë mbajt ato persona mrena, edhe nuk kapen bashkë autor që jenë me vidje me armë. Për shfar arsye jenë të lënë të lirë akoma. Janë kërkim, janë në kërkim, zoti Jashar, janë në kërkim, nuk janë gjetur rende. A dhe si ke përshujtë, u si, ku janë kërkim? Ku janë, zoti? Një. Ku janë, zoti? Qarkulloj në mënyrë të lirë. Qarkulloj në fushkruj. Po. I shikni ju? I keni parë. I keni parë. Po. Keni njoftuar policinë. A i keni njoftuar policinë në rrasë se i shikni atje? Një kam thonë shefit time dhe sot.
Për çfarë arsye të do delegatat e mia të pse s'kam e kap autor tash i kemë padllakim dorë. Do t'i kapim, do t'i kapim. Ashtu i kam thonë edhe shefit komisariatit mas ngjarjes nga rrugë shtëpia, do t'i kapim thot. Do të thon prit jamon kur vi bar, do të thon prit kur zdeson. Ose një ose tjetër. Nëse mund të ndodhë i tjetër. Pra, jo, nëse është kështu si thot zoti Jashar që qarkulloi në përfushkruj, kjo është skandaloze pastaj. Dhe policia nuk i kap, nuk i shef. Unë nuk pas kot. Unë jam çaj. Jam çaj, i thuaj ti avokatit, era se zotë ndrumë. Jam çaj që kam të bëj dhe vitje se ku janë. Ti ku pin kafe, ku rrin gjithë, e kam rdi pro. Dakor. Çaj jam unë. Po çfarë thot ai ministri Endit mbrapa mu? Çfarë thot? Çfarë thot drejtori i përgjithshëm mu mbrapa? Ka rëndësi çfarë të thon as ministri Endit as drejtori i përgjithshëm, ti realizo të drejtën tënde, çfarë rëndësi ka se çfarë thot askush? Dhe, me qënë se Zoti Visha të ofrojë mbrojtje, në momentin më të parë që të shofësh në qarkullim, në fushkruj, personat e dyshuar, njofto si Zoti Visha në telefon dhe do dhime vrapë. Në falë pak. A e diti se para një jave qëfar fjallë më garë këshpia mu nga i përson? Jo, nuk e dim. Prej, po, nga thanë. I thuj që e të falë e jasharit, i thuj, do bëj burgon mrapa do më njofish. Kur që ka kërcnuar, keni emër? Në emër të kujt konkretisht? Përparim Roja, Qaku, se ka emrin Qak, je përparim. A kemë në djetër, duke di se ka, po, unë e njofë për Qak. Edhe të shtimë ka është puni. Po, ka një pyetje, Zoti Çollaku për ish kërëprokurore. Për zonjën Imere. Bëjë vësit. Zonjën Imere. Shkopat e vizbollit që ne i pamë në video për ngjarën që janë dhënuar pra vëllezit Maja, si klasifikohen proceduralisht si mjetë? Dhe a kanë të drejtë përveç të tjerës të dëmtuar, të lutem, nuk po vi pyetje. Jo, zoti Visha, lërë një zoti Çollaku t'i japë. Po nuk kanë shkollë sigurimi, nuk shkollë. Ti bëj pyetje. S'ka marrë shkollë sigurimi. Bëj pyetje zonjës Simeraj. Po pyes zonjë, të lutem, zonja Imeraj, ta përfundoj pyetjen, se kam edhe i pyetje tjetër. Zonja Imeraj, faleminderit për ignorancën tuaj. Atë, zonja Imeraj, përveç kësaj, ta dëgjojmë të Basirin ka një pyetje për zonjën Imeraj. A ka të drejtë? Jo, jo, mos kalojmë në të tilla fyre dhe etiketime, jo, të lutem, mund të rikthehemi. Atë, përveç kësaj, ja të dëgjojmë zonjën Imeraj, të lutem, zonja Imeraj. Po më mos të lëti javësh përgjigje tash. Më jep lutet të japësh përgjigje. Se ka mbaruar pyetjes së fundit. Atëherë ta dëgjojmë edhe ne pyetjen e zotit Çollaku. Në rangun e dhënjes së një përgjigje për shkopat e bejsbollit, prokuroria ka analizuar, besoj, ato që quhen sende të gjetura në vendin e ngjarjes, do që janë dhe shkopat e bejsbollit dhe ka bërë kualifikimin nëse quhen apo hyn, plotësojnë kriteret për të quajtur armë të ftohta apo jo. Pa. Ne nuk kemi një konkludim të tillë akoma nga prokuroria që ta gjykojmë apo të paragjykojmë prokurorinë se çfarë do bëjmë me një konkluzion të tillë. Pra nuk kemi një akt përfundimtar që prokuroria të ketë vendosur që shiko, këta shkopat janë për qef, mund të mbahen me vete, mund të mbahen në xhep apo ku diun se çfarë. Kemi vetëm një të dhënë zyrtare të deritanishme, se du t'i referohem me të dhënave zyrtare, është shumë e sikleqme dhe shqetësuese ajo që prezantoni dëmtuari nëse gjithmonë vërtetohet. Pikërisht pra, se këtu duat të ndalen tani, se s'mund ta kalojmë kaq lehtë atë që tha zoti Maja, që të dyshuarët e fisit rraja janë në qarkullim në fushkruj. Është shumë e pa pranueshme as për organet e hetimit, as për asnjë qytetar dhe aq më tepër edhe për as për gazetarët normalisht, që një disa individ të cilët janë në kërkim kanë dhe mundësin të bëjnë depresione. A ndodh kudo, nuk ndodh vetëm në Fushkruj, nuk ndodh vetëm në Kruj, nuk ndodh në Tiranë, kudo ndodh. Megjithatë, ne shpresojmë që dhe zëri i tejçuar nga zoti Maja në të emision të sotshëm të gjejë qasjen e duhur. Atë nëse ministria e brendshme është duke na ndjekur, duhet të vihet në lëvizje nëse e dëgjon këtë denoncim të zotit Maja. Përkatës te prokuroria e Tiranës dhe të bëjnë veprimet e duhura hetimore. Nuk është e nevojshme që ne ti marrim ato dhe të akuzojmë qoftë edhe për pretendimet e veta. Zotëria është një person i dëmtuar, nuk ka patur asnjë lloj të drejtë askush ta dëmtonte, ai ka të drejtë të kërkojë të drejtën e tij, duke kërkuar kryerjen e veprimeve hetimore. Kaq e thjeshtë është situata dhe nuk kemi pse ta ngarkojmë më shumë, të paktën në dhënien e një zgjidhje procedurale. Ndërsa te elementet e tjerë se
A duhet ne të marrim masa për aprake? A duhet që policia e shtetit të jetë më avangard në pasjen e informacioneve konkrete sepse e lidhim me shumë ngjarje të tjera? Me ngjarje të tjera, edhe me ngjarje që kanë ardhur pasojë më të mëdha siç është dhe vdekja e personave apo vrasja e tyre. Pra duhet që të keni informacione në terren, pra ne kemi kemi struktura të plota të organeve të shtetit. Që ti mbajnë në mbikëqyrje këta persona që janë në fund të ditës kanë rendin dhe qetësinë publike. Okej, okay, lutem mund ta vazhdoj pak. Patjetër. Që mos ta mbas kontekstin e bisedës. Megjithatë, ajo që tha zoti Maja tani kemi një deklaratë ministrit Brendshëm që thon kapini autorët. Ndërkohë, sipas asaj që thot zoti Maja, ata na qarkullokan të lirë në fushkruj. Absolutisht që duhet të ketë një reagim nga institucionet për të kuptuar zotin Maja s'pari duhet njohim edhe pak kontekstin e zonës dhe precedentet e mëparshëm. Në këtë studio ne cekëm pak precedentin e rastit Gjisela, se si atëherë u ndërhyn në një proces, se si pra e ti procesin e kemi një efektiv policie i cili është larguar jashtë vendit. Dhe zotëria Emiliano Nu ka përmendur me emër ministrin e Brendshëm zotin Balla që është aktualisht që është ndër persona që ka qenë zyrë që ka ndërhyrë për dosjen. Duhet kemi parasysh se i folëm pak zotit Jashar për drejtsinë e re, po në fakt zoti Jashar u shpreh se nuk ka mundësi financiare për të marrë një avokat, për të kuptuar se ku jemi dhe ku është problemi. E shkrim komisariatin e Krujës për shërbime më të mira policore, por ajo që thot zoti Maja, nëse është vërtet është ngjarje shumë e rëndë. Pra nëse ato lëvizin lirshëm në një zonë, si zona e Fushkurisë që është zonë e vogël dhe mund të monitorohet fare lehtë me disa efektiv policie, nuk po flasim për zona të thella malore, sikurse është Malësia, Krujës apo pjesë tjera në Verilindje. Kam përshtypjen që duhet të ketë një reagim nga autoritetet, ose në mos nga autoritetet, mund t'i bëjmë një thirrje pjesëtarëve të familjes Raja, cilët fare mirë mund ta bëjnë një reagim dhe mund të hedhin poshtë gjitha këto pretendime, por sa kohë zotëria pretendon që është kërcënuar për pos fakti që i ka parë të lirë në zonë, e Borizanës, pretendon që është kërcënuar. Herën e dytë tha që është kërcënuar. Herën e parë tha që ka patur një tentativë pajtimi dhe tha që është kërcënuar. Ja ta dëgjojmë se kishte një ndërhyrje. Po. Të shti, unë për këtë që tham, jam shumë i bindë dhe marrë shumë përgjithësi. Nuk e vëmë dyshim të pjesë. A keni prova, zoti Jashar, ose një filmim, një foto, një video? Kënë prova. Vetëm që jam të gjenë pas, ja, unë të shti, unë jam konflikt me te. Unë nuk kam si afrojë ma të një bo një foto, për unë e kam pa me sytë lirë, unë kam qenë gjate, pa vashisha e nuk më ka pa, pa e kam pa kur përka kalu për rrasë. Autori vetë. Edhe, janë shumë me shumë gjana të shti, një fjallë që nuk di që atë tenë, nuk ka dresi, se mu, ti vete, hajte fria ti avokati që thotë për sti ujë, hajtë shkep në esë të zrike mjeku, dhe të morri mund të më kvekit e shkep mjeku, ka unë ka net një javë me syrët në zihin, në syrë mund më lëta syrë, që atë ditë dhe më ditë të tëmë. Unë ka probleme me syrën, që thote, qëpar ashtë syrë, thëj, atë ditë të më dhe që kështë, atë ditë të aftë një argument, qëpar syrë, qëpar ka syrë këto që më lëta mund, që nuk kam pas asë të loj, pikë presin, trupin dim, kam bo një vaksin, se kam le. Të da saj ditë më lëta syrë, kur të vitë, ose hajtë këto të kështë i me pili kafe, do vjen rreth jetë, do vit ka bëj kallëzime dhe jam mund të edhe ta kem numrin e kam studje, e kam këtë gazetar të Shqipërisë numrin tim thuj, nuk e kam probleme ta kusi kam fri. I herë kam lehë, kam i herë kam për të dek. Por u mund funksionin e kam jashtë për dërimin. Ti un pavarësisht më thënë nuk shoh më me lezu. Unë mesazhet telefon nuk i lexoj. Hajde t'ja fort un i kam me zon komplet me çfarë flas. Të nuk mund i lexoj. Kruja ti avokatit që tha më sti uj, unë pi për i halët, unë pi për i fjeshtjeve 23. Se nuk kam shpi tjetër, unë pi për i halët, të se më tha të goja kam probleme. Nuk. Ke gjithë të drejtën e botës, zoti Jashar, jo të pishuj, po edhe për më shumë. Në është edhe mund, ati në është mund t'i duket si të nësënim, po unë kam halë që flasë kështu në zdojnë. Ja, u di halët. Unë kam një halë kam asan financiare, mund dhe një grup në me 300.000 lek. Ti du të hajon, ta du të bëjon. Apo të marrë një avokat që thotaj, ose mund të thotë të kushtjet, unë i paka shumë 8 vjetë shkollë kam bun, i di ligje shqiptare, për nuk kam mundësi financiare me morat atë avokat. Në rrasë e ka shtetë Shqipëria. Ore, ke këtu tjetë. Dakor, du ta mendoj, zoti Jashar. Zoti Jashar, të falenderoj për ndërhyrjen. Shpresoj shumë që të bëhet drejtësi për rastin tënd. Gjithë një ju falenderoj, unë prej shtetit shqiptar
prim-ministri Drendit, unë vetëm kërkëj drejtësi. Ashtë raja, ashtë ky, ashtë aj, unë du, aj që më ka dhënu, unë du drejtësi prej shtetit. Qoftë kush dhe qoftë. Qoftë edhe i Afrikanë. Po në asaj mund ka dhënu, unë du drejtësi. Po nëse s'ka nëvojdin Afrikanët e javin drejtësi në Shqipëri, po. Po kur i mungon besimit e drejtësia shqiptare... Një formë të gjejmë. Një formë do të gjejmë. Zoti Jashar, rikthehemi në pjesë të dytë, shkojmë në një hapësirë publicitare. Publicitet.